apeli i fundit. SBA-i bën sërish thirrje Kosovës. Formoni institucionet dhe te kaloni ngërçin. Shtetet e Bashkuara kanë përsëritur thirrje ndaj liderëve politik Kosovës për bashkëpunim për formimin e institucioneve të reja në përputhje me kushtetutën dhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Në një përgjigje për Radion Evropa e Lirë, një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit tha se udhëheqësit politik duhet punojnë së bashku për tejkalimin e krizës institucionale. Ky ngërç i vazhdueshëm politik po rezulton në mundësi të humbura për Kosovën, në shkoa që udhëheqësit japin përparësi progresit e stabilitetit në të mirë të gjithë qytetarëve, deklaroi zëdhënësi. Kjo është thirrja e dytë e ngjashme nga pala amerikane brenda pak ditësh pasi ambasada e SBA në Prishtinë kishte bërë një apel të ngjashëm në 12 gusht. Thirrja vjen në kohë ku Kuvendi i Kosovës ende nuk është konstituar pas zgjedhjeve të 7 qershorit. Seanca konstituive nisi me 6 gusht kur deputetët bën vetimin. Ndërkohë PDK dhe Aleanca kanë kërkuar vazhdimin e seancës, ndërsa vendosja ka insistuar në nevojën për konsultime politike në përpjekje për gjetur një zgjidhje me 18 gusht. Kurti dhe Abidxiku zhvilluan një takim ku diskutuan dhe për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm. Kosovës janë vënë në dispozicion 882 milion euro dhe grante dhe kredi nga BE në kuadër të programit të rritjes.